Jagu është flamuri i kudo ndodhur në Hiroshima. Por nuk është vetëm flamuri, është edhe flamurtari. Përshëndetje, mirë se na erdhe zoti kryeministër, është kënaqësi që na erdhe edhe është kënaqësi që kudo që shkon, shqiptarët i takon. Nuk bën diçka që është pa imagjinueshme, sinqerisht. Është kënaqësi që... Tani tuaj e pa nga i e... Jam nga Nivica. Si erdhe këtu? Jam nga Nivica të Pelenës. Jam martuar me japoneze. Një Nivicjot nga maja e Kurveleshit që i mori zëmër një japoneze. Edhe japonezja e mori me vete bashkë me zëmërën. Për 17 vjetë këtu, më mungon Shqipëria. Ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve që mos largohen nga Shqipëria. Shqipëria është vendi më i mrekullueshëm. Sinqerisht, punoj 18 orë në ditë, edhe Japonia është vend i zhvilluar edhe është shumë i vështirë. Punoj 18 orë në ditë, edhe jam shumë i vetmuar, më mungon Shqipëria, më mungon vendi tim, dhe do kthehem. Sinqerisht, do të kthehem shumë shpejt. Po thuaj pse do kthehesh, se më the mua më para. Do kthehem sepse në shtatim ka marrë një zhvillim që është, mendoj se është shumë herë më mirë se këtu ku ndodhem, sinqerisht. Ndoshta shumë njerëz mund të thonë jo, mund ta quajnë diçka budallallëk, por është e vërtetë që Japonia është shumë e vështirë. Vendet e zhvilluara janë shumë të vështira. Nuk ka si Nivica. Nivica ka rrugën, ka turizmi po shkon shumë mirë dhe mendoj që të kthehem shumë shpejt. Të bëj diçka. Jam shumë falendërues sinqerisht për atë që keni bërë. Guri rënd në vend të vet. Po, guri vënë në vend të vet edhe kursimet i ke vënë tani. Po. Hajde. Hap një agroturizëm Nivic, edhe të siguroj që do jesh më i lumtur edhe në fund të ditës do kesh më shumë se ç'të mbetet këtu. Jam mëse i sigurt për këtë. Edhe ka ardhur koha që edhe gruaja japoneze të bëjë sakrificën e vet tani. Jo, bashkëshortja. Po ndonjë me njerëz të gruas. Bashkëshortja. Të vit ri ajo me njerëz të tu tani. Bashkëshortja di se si është Japonia dhe ajo ka qenë në Shqipëri. Unë nuk kam qenë për 17 vjet, po bashkëshortja ka qenë. Po ka vizituar. Edhe thot gjithmonë. Le të kthehemi në Shqipëri. Le të kthehemi në Shqipëri. Njerëzit janë kanë dashuri, kanë jetojnë lumtur. Sinqerisht, kurse këtu... Lere mos tuaj më jetoj të glumë zë të shajnë se të gjithë në kore. Jo, jo, sinqerisht. Për shëndetje nga Hiroshima, më të glumë të zemë. Falim në deri të jetë. Labin këtu, për shëndetje. Për shëndetje.